Të dashur shikues të emisionit ton, kësaj radhe në një ambient tjetër, ku do flasim për një projekt filmik, titullohet Kush je ti? Dhe me mua këtu kam aktorët apo organizatorët e këti filmi, është zotri Gjelal Fera, një rinder aktorët, është Burhan Bekteshi, po ashtu aktor si dhe autor, si dhe Gjem Alili, skenarist. Për shëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Shëndetje, mirë se u gjetëm, faleminderit. Mirë se u gjetëm. Si që të bisedojmë sot rreth këti projekti filmik, cilën tashmë gati se e keni realizuar dhe po presim që të shfaqet premiera. Fillimisht do flasim për këtë projekt filmik, Kush je ti, do në thoja nga ju lindi ideja për një gjë të tillë. Pikëspore, faleminderit për ftesën. Ideja për këtë film ka lindë qysh mojti, po të kejë pas parasys kushtet, arretëm më në fond të bashkaj aktort, skenaristin, kamermant e krejt me radhë dhe e banëm shumë mirë, është montajë sipër, e kemi përfundu komplet me gjirime me krejt. Dhe më thonë është të dalë diçka e bukur, shpresoj që kam ju për që krejtve, ka fundi i nëntorit pëse që kena me pasa dhe premiere me njënën për e kina të i kaftë mas gjënisë. Sigurisht, besoj edhe unë që do t'ju pëlqejmë që keni angazhuar mund aty. Kur jemi të kjo pjesë, flasim pak me zotri Gjelalin rreth gjirimeve, me që ai është aktor. Sipas ju përshëndes, edhe për ftesën që e keni bë. Si aktor, shumë është interesant të ishë aktor me një monolog që ka përgatitur Burhoni. A jam si edhe mini film, i thuhem, po është një knasit me shpjes me skenariste, me tekst shkruusin që është Burhoni, skenaristi edhe aktor tjertë, është një knasit janë shteve qanta ti kur t'jesh në skenë. Se aktor është, kur je si aktor unë e ndi vitën si zotë në skenë, zotë i për unë, si aktor për në skenë, se aktor janë shumë interesant se për të shkoj e për në të shka. Ashtë një vijë për e vdekt, kër aktori e merë, e njërosë, i e bëzë, edhe e për një të shka që nuk është, edhe e banë. Cili është roli juj në këtë projekt? Roli im në këtë projekt është pak i arogant, se vetë skenaristi, edhe tekstkruusi Burhoni, më ka dhonë atë rol pak i ashë për ashë, po me kënaqësi e lynë, po me vetë, po thamë në atë aspektin që është ndishka që populata dhe të akshyre pak më qera sy, po nuk është ashtu që, po e kemi të regu pak realitetin që ka bëndë një jetën private, ne kemi qitë në film, edhe pse zdojnë në mi përzi filmi me realitet, pëse në filma tjetër, në realitet atë tjetër. Falem tashmë tek Gjemi. Gjem, ti e skenarist po ashtu edhe aktor në film. Në trego pak për përvojën tënde, si ke kalu gjithë kësaj periudhe? Si mas pari, përshëndes të gjithëve, faleminderit për ftesën. Po, si mas pari, të jesh një projekt i Burhan Bekteshit, që është aktor gjë me përvojë, dhe të kish aktor profesional si Gjelalin tjere tjere, është në të aspektin, nuk disa, është knatësi që mi avë bo projektin, mi avë pregati, du me thonë, si skenarist. Atër Burhan, të këtejme sërish të këtejme që je edhe njëri ndër protagonistët kryesore, në trego pak për rolin tënë, qëfar është rolit? Rolin jem bëhë tjallë për një biznismen, falem dhe rus, në këtë rast onë jam ljutë me këtë zotë një në këto, edhe kjo është me një tjetër, do me thonë kjo bashkëpunëtor që më ndohë në ditë për më mbullë mu sa ma poshtë, po në faktë unë nuk ullë na, unë veç ngritë na, se jam një biznismen që e falimderoj zotin, kurse këto janë dosë që nuk e falimderojnë, qështëla dhe Gjerali, ma herët e realiteti kohës të nësot ku përjetojna, dikush ka shumë pare, po nuk e mendon jetimin, banë shumë senet këshia, dërsa unë duke e mua realitetin që jam në karros, do me thonë një biznismen në karros, po prapë ndimoj, faljëm, e baj shumë gjona tjera, që në fakt, kom pa edhe diçka që është realitet sot.
un pa da rastin pak sa të shohë diçka skena nga jo që po e përmend ti, po të paktën për gjatë gjirimeve, si ishte ndjesia që të kesh një jetë të tillë luksoze si biznesmen? Si është keq? Ja, si është keq. Mirë, po unë e gjelëzoj këtë pasori ta kem, do me thonë. Elhamdulillah, si jam keq, po do me thonë ta kesh një pasori tillë me halal, do me thonë që është kryonë, nuk është keq me pasë. Asi e këti, më të më rafë ljungë. Të kesh një pasurit tilë është pak sa e vështirë në kohët e sotë. E vështirë, po të vitoj, të bësh me halal, do me thonë me ata, që do zoti, isha Allah mbjen me pasë. E gjemë po roli cili është në këtë projekt? Rolin në këtë projekt, do me thonë, si rolin kryesor është Gjelali me Afrimin, i përshëndes edhe Afrimin e Gjelali të ekim, edhe Burhani e ka rolin tjetër kryesor. Do me thonë, unë jam roli i tret, si pas, si duket edhe i kryesor, si një biznismen, do me thonë biznismen që i bashkan gjitet grupit Gjelalit për të sulmuar Burhanin. Do me thonë, për tja marë pasurin e tjere tjere. Edhe është, do me thonë, më konë skenaristi të projektit të i Burhanit, është një knaqësi e veçantë. Do me thonë, duke marë parasysh se projekti u konë bolë i ranë, do me thonë, skenat u konë bolë pak me mundime, por me ndimë Zotit dhe punë të mundishme, e arritëm edhe këtë gjithë, të shpritet vishë të dalë premiera, kështu që i falemderoj edhe aktort, do t'i cekju me emna, si mas fori Regjen, Mirsadin, Elmedinin, Ernesin, këto Meral, Afrim Ismaili si profesional aktor, kështu Meral tjertë, falemderit që kanë marrë, do me thonë, pjesë i Gjevati, si krejtë të tjertë, që e dojtën kohën me ardë, për shemëll, këtë projekt tonë, që nuk thanë, na thanë jo, i falemderoj zemër si shumë, edhe kështu që njerë për njerë mirë të shku, si kur aktor të veçantë, do me thonë, kitë projekte kemë edhe shumë i veçantë, Hoxhën Alil Kastratin, deri tash nuk e dinim disa, do me thonë, Hoxha Alil Kastrati edhe e ka një rol, ku Burhani bashkan gjitet me të duke i ndimua shoqatës ti, jetimat të Balkanit, duke nënshkrujt Burhani një qek për, do me thonë, ti ndimua jetimave, e kështu që merë pjesë edhe Hoxha Alil Kastrati, edhe Hoxha Bedri Lika, tjetëri Hoxhë, i përshëndes edhe ata shumë zemërsisht, që e pranun këtë rol të na, që na i zbukurunë në dhe scenë, në dhe filmin. Burhan, me që përmendi, gjemi pjesën e Hoxhës nderuar, do doja nga ti me që sigurisht të cilëson si eksperiencë të veçantë. Si ishte pjesëmarrja e ti në këtë projekt të ndën? Për Hoxhën Alil, është një knaqësi e veçantë. Ta kishë njëri ashtë të madhë, me një monolog tonën, është diçka shumë e madhe besoj, po e arritëm qëllimin pasi e kom bo shumë mik të mirë, faleminderit, prej Zotit, e kam shumë një mik të mirë, ja bon aftesën, njerë zeshti bashkë me pranu, po ngulla kom, thash pa ti zbonët, kjo thash me kam e njëm këjtë projektin, thash nëse nuk vjen ti, kërë ja thash atë qëllë, thash hajtë se po vi. Dëshiron që të arish diqka kur ke vullnet për punë edhe kur punon në acionim që t'i arish maja të sukseset, pa dëshim që do t'i arish të gjitha gjërat ashtu si që ke arit edhe ti. Mjafton të kesh dëshirën se puna bëhat. Zotri Gjelal, për diri saj përmendi gjemi që sigurisht keni pas edhe vështërsi gjatë gjirimeve, pa dëshim që gjdo projekt, gjdo film, apo gjdo gjën gjashme i ka edhe mundime të angazhimet e saja. Sa ishte vështirë për juve që të futeni në rol, që të ambientojni me aktorët e tjerë, e gjitha këtu diri tek përfundimi i këti projekte? Dhe me thonë, si aktor edhe me morë pjesë, me lutë rolën, nuk akon vështërsi, se për neve aktorët në shumë interesant, se e merë në diçka shumë vogër, edhe e rritë, edhe e servon diçka. Po me aktorët tjerë, në shumë të nësi se njofton për gjithdo të ditë aktorët tjerë, një të aktorët tri. A vështërsia asoj, është që dhëtë më menu pak, shko me ljuqë, që shme me ljuqë, që shme ljuqë skenografit, ekskursit që e ka bon, mjë pështat paka shumë asaj skenës, edhe pse të regohet dhe pak maherët,
pak më jashtë për jam atje, edhe shumë me nënshmu për honin, me amor atë tenderin që kemi në Sipër me kolegë tjerë, se atë jemi unë edhe frimi, gjëvati me gjemi, po dojna me më posh në Burhonin, që t'ja morë me tenderin. Jo, po me forcë, po ko që ka nevoj edhe revolin në dzermi atje, vesh t'ja morë me tenderin, po kjenë është këngullës në të aspektin, se ju ka përshtat edhe ju ka përshtat edhe ju ka zotit, se është këm gullës, se të unë jam e zotin, ju shka do një bani, në bolë, ha katën, po sënë jam urëm edhe e lamë edhe dullëm, pa petë fitoj, drisia fitoj. Burhan, cilë është mesajji kryesori këti filme? Mesajji kryesori është me ndik rrugën, dhe me thonë cilën e luj rolin one, dhe me thonë me bo mirë, mos me bo pun të këqia, gjithë shka për mi, dhe me thonë është, me ndik rrugën që e luj one atë film, jo rrugën e Gjeralit të James e këtë me tjerë. Par mënyre, do një që ta përcil një atë mesajin kryesor që nëse je në rrugë të drejt, në rrugë të duhur, nëse punon pa përfitime, do në thoi që gjithëherë do t'jesh fitimtar. Normal, edhe nalt e manalt. Gjithëherë do t'jesh manalt, sepse je me kryesorin. Në përta ndaj që e posedon krejt pasonin e botës, nëse je me ta, gjithëherë je fitimtar. Po, qka po pre tashmë ti nga ajo periud kur do të shfaqet kjo projekt? Sa beson që do ta mirë presin publiku? Tash e loj me vendos publiku. Une, kom thonë një qenë herë, une përnoj ju vlerësoni. Po, që shposh i jetë interesat janë të mdoja, sepse gjdo dit më shkrujnë kur ka me dalë, kur ka me dalë. Jo vetëm unë, po edhe këtenve krejtve, më lejmërojnë, do me thonë. Nuk e di, besej që ka më konë një sukses. Tash e vlerëson publiku. Gjelal, dere këtu në këtë periud ku tashme keni arritur, sa ju kanë përkrahur personat e nevojshëm apo edhe tjerë institucionat apo kompani tjera nga cilët keni kërkuar diqka? Tregoj drejt, me keqare për thamë se institucionet tjera shtetërore së të kanë përkrahur. Këta kemi po këtë vetë, me vetë dëshirë, me tola tona, që kemi po mësë pari përshëndet me edhe ato do tjenë, do quna, po unë e pëthamë ata me vlenkrat, pa janë atë do djemë të shumë të mirë, që gjithmonë, kur iftojnë ato për që shka do koftë në dalën sësret, a me vetura, a me shpi, a me diçka, ato në jopin për gjithmonë, gjithherë në jopin në dalën sësret në ato senit dhe në jopin veturat pa problem. Janë veturat shtrejta, që du të milujtë rolet, po ato se kanë gollet, se të vishë vazhdojnë, dhe që për para shkonë. E në përkrojnë shumë popullata tjerë, që që isha posë dëshirë rinia sotit, mësë të kopin rrugët qia, po të kopin rrugët drejtë, se në film, edhe pak më herët të ceka, film me realitet nuk është njësoj, se në imi këtë shokë, mipë një mesash, mas shumë të shumë një mesash të ato të pasur që janë mas shumë, që mësë të jarrojnë të varfët, për me shumë. Që asë jëndorën, sigurisht. Burhan, deshër që qëtojsh diqka në këtë pjesë? Në deshët atëm për donacionë këtë, boni shumë mirë që e përmeni me vlonin, në me thonë e kemi një kratë djatë, sa herë që kemi nevoj për ta, është i pari që të tonë e jam këto. Po mësë tjarë edhe tjerë, në me thonë që i kemi zotë, mësë në lasht pa të, janë gurbeqartë të unë, në me thonë shumica e fundëv që kemi arqëvun këtë projekt, vi nga diaspora, kryesisht nga Gjermania, është firma, nëse më lejo, ta them, transporti atë dhe jo është nga Gjermania, në më tonë aje e ka po një sponsorim, dhe Besim Ismaili nga Tetova, edhe ajë në ka donatu me pare, shë kemi pas nevoj, në më tonë, se cilin ato mundësit e veta. Po, në më tonë, Zoti më zna lështë pa gërbeqorë, sepse i kemi gjitha e ndim, një aftëm vetëm një mesasht t'jaf dërgash atëm, edhe të nejstrit i ki parët, sa jaf ke kërku. Që të antimojmë njëri tjetërën të kontribuim për dika kur dëshiron të ofronë vlerat mirë filtan shushri. Gjem, qëfar ke përfituar ti personalisht nga kjo projekt? Sigurisht që ke përfitu pak sa nga jo pjesa shushrimit me njërës të rinjë, ajo puna në gjeshur të ka mësu që t'jesh edhe më profesional, besoj po, e cila do t'i cekje ti si përfitime? Po, do me thonë, deri tash kam përfitu edhe miqë edhe do me thonë dasha mirë që edhe më shkruajnë, do me thonë më shkruajnë
me shkruajnë mesazh ose kur të me takojnë, thonë duke marr parasysh që moshën tonë është shumë i ri. Do me thonë qysh arrit me bo një skenar ose diçka të tillë të një filmit. Edhe i falemderoj për ato se më japin për krau me vazhdu aq më shumë, aq me bo punën më profesional. Edhe normalisht që nuk të ndalemi këtu, do me thonë kemë më vazhdu alo, kemë alo tjera projekte. Edhe është shumë djene mirë, do me thonë, të ishë edhe skenar të bashkë ato me sukses, do me thonë. Sikur tash që pysin gjdo ditë kur do del filmi, kur do të premiera, a do të naftosh premierë, kështu me rallë dhe me rallë. E do me thonë është e knashtësie veçantë. Edhe një qeter knashtësi, do me thonë, që edhe aktor, e moj edhe një rol të aktorit aty. Edhe unë të them, zdija si shtë të them, është shumë një knashtësie veçantë për ato. Edhe ku e kemi marrë, do me thonë, skenarin, është që e kemi bo një, e kemi përfshi edhe jetën reale, do me thonë, këtë skenar, që njerëzit qysh veprojnë me tjerë, për shembull si Burkani, qysh është sa gjendje, do me thonë, si cili këshyr tampo është, ose t'ja merë projektin, t'ja merë tenderin, e me rallë dhe me rallë. E kështu që na e kemi përfshi jetën reale, si kur qysh thashtë edhe ma heret, që ka do një komë ngullës, që nuk shlope, edhe që vazhdon me mirësit e tina, do me thonë, me namaz, falit edhe beson Zot, sikur na që shkojmë na tjertë në gjelali, na për kafe, na për sene, kishkon në gjami. Edhe do me thonë, atë që ka të madhë besimin të këzoti, edhe shkon diri në fundit edhe na ketë usmi. Aty është skena e fundit kë e kam ba, do me thonë në gjelali ma afrimi në rolin kryesor që e kanë, që që stres që kanë pi, që nuk e kanë fitu të ndiri për Burkanit, me vetur duke shku ka shpia bojnë deshje edhe që ashtu përfundon, do me thonë, mytin. Ajo që unë arrita të kuptoj nga kjo bisedë, po e shoh që po vjen një film me një mesazh mjaft suksesshëm, me një mesazh mjaft të madh. Doja që t'ju uroj shumë suksese në premierën e filmit, po ashtu në aktivitete të tjera, mi që besoj që s'do ndaleni me kaq, ndërkaq nëse keni të shtoni diçka për fund. Faleminderit shumë edhe një herë që keni pranuar të vini të merrni intervistë me neve. Na nuk do ndalemi, na do të vazhdojmë sa të mundemi. Se emrin aktore që më shumë, jo vështë si une, për dhe aktore tjerë zdu minë që mu asë njenin, se edhe ato se cilë e lunë rullin e vetë, për në të skenin e vetë që lunë, për na me Burhanin e me Gjimin, në dhe të nërë me hiqë edhe me aktore tjerë, kush dhe të nërë për projekte, dhe të imorë me të knasi dhe të lukë. Unë e vështë dhe ishta me ju përshëndejt juve, me përshëndejt edhe produksionin e Redon Pictures, për i gjirimet që i ka bon tash edhe është edhe në montaj e stipër. Gjithashtu e përshëndes edhe Qipsin, që është duke e përgatit muzikën e këti filmi. Kaq, tjetër, i shalavesh me suksese, jeni të ftuar edhe jonë premier për i këti momenti, datën besoj dhe ta kuptoni kur të kem gati projektin. Po, si për fund, faleminderit për ftesën, që na pranu të jemi këtu. Edhe i falemderoj edhe njerë zemërësish, do me thonë, shoqërin, aktort, edhe gjithë që kanë morë pjesë, edhe që na kanë përkrau deri tashtë, edhe që do të na përkrojnë për këtë projekt, është knatësie veçantë, dhe si ke pytja edhe maheret, do me thonë, përfitim është edhe njerë, do me thonë, do të cegi që edhe kitë qkojnë ftyrat publikshme, do me thonë, aktor, si estradë, skate, do me thonë, edhe ata na përkrojnë, falim derit edhe derit e ato është kumë. Edhe, ashtë.